Strange. You think you know how the world works? Doctor Strange është film amerikan, bazuar në personazhin imagjinar të stripave të Marvel Comics. The reality you know is one of many. Ky film superheronj zgjat 1 ore 55 minuta dhe i përket zhanrit aksion aventur fantazi. Not everything has to. Doctor Strange rrëfen për neurokirurgun e jashtëzakonshëm që pason një aksident dhe më pas në rrugtimin e tij për të gjetur shërim përfundon në një lokacion të quajtur Kamartaj në Himalaje. Atje doktori Strange i zbulon artet mistike dhe përmes tyre arrin t'i luftoj dashaqeçit, rrjedhimisht ta shpëtoj botën. How did you become a doctor? Study and practice, here's the bit. Doctor Strange është bërë me regji të Scott Derrickson e skenar të tre personave, John Spates, Scott Derrickson dhe C. Robert Cargill. Doktorin Strange e portretizon aktori Benedict Cumberbatch e në rolet të tjera paraqiten aktorët shivëtëlla Jay Ford, Rachel McAdams, Benedict Wong e të tjerë. Veç nga kinemate Amerikës veriore, filmi Doctor Strange ka rëktuar $85,058,000 Amerikan. I've spent so many years peering through time. Looking. Ky film, që ka kushtuar $165,000,000, nga kinemat e botës ka arritur që ta arkëtoj dy fishin e buxhetit të tij, duke arritur të inkasoj $339,600,000 amerikan. The Wi-Fi password. We're not savages.